Përshëndetje të gjithëve, shkojmë bashk live në Partinë Demokratike tani për të ndjekur zotin Ilir Alimehmeti, drejtuesin e Departamentit të Shëndetësisë. Thase më 30 prill, të gjithë mjekët specialistë do të marrin një pagë shtesë prej 50.000 lekësh bruto në muaj. Por çfarë po ndodh? A nuk e mban mend kryeministri apo nuk merr akoset për çfarë ka deklaruar? Një muaj më parë, një vit më parë, 4 vite më parë. Para 4 vitesh, a i deklaroi sepse mjekve specialist ju është dhënë një rrogë nga 2 deri 2500 euro. A i deklaroi se ata nuk kanë nevojë të shkojnë në Gjermani, sepse atje dhe taksat janë 5 fish më të larta. Nuk kuptohet kur kryeministri Rama e ka seriozisht e kur ai e ka me shaka. Shaka e tij e fundit, pra rrogat në Gjermani, San Gjermani, u bë më datë 19 shkurt 2019. U rikthye sërish sot pas 4 vjetësh. U rikthye në të njëjtën periudhë, u rikthye para të njëjtës lloj fushate zgjedhore, ajo vendore, por u kthye tashmë në një formë tjetër. Duhet theksuar që në këtë moment është ulur steka nga kryeministri. Pra i krahasimi rrogat San Gjermani tashmë u bën rrogat San Serbi. Por fakti është një, ai nuk arrin as nivelin e rrogave të Kosovës. Qeveria Kurti, de facto, me vendim, i ka rritur ato me 601 euro për mjekët specialist, mbi 700.000 lek në rrogën e tuaj mjekore. Ndërko, pagat e mjekëve të përgjithshëm dhe të infermierve, ati janë rritur me 37%, faktikisht. Kjo është si dita me natën, me rritjen 7% që është deklaruar për Shqiprinë, për mjekët e përgjithshëm e për infermierët. Këto janë vendime qeverie në Kosovë, në Shqipëri, mbeten vetëm fjale premtime. Në fakt, kryeministri Rama e ka ndorë që ta kthej këtë në një vendim qeverie, por nuk kanë mund ta bëjë e nuk ka për ta bërë. Kjo sepse sërish është një premtim fushatë. Për të është një shaka. Por shakaja kur bëhet disa herë, kthehet në tallje. Po me këtë tallet kryeministri i Shqipërisë, me trupin e mjekëve, me trupin e infermierëve, me pacientët, me qytetarët e ti, që përplasen çdo ditë dyrve të spitalit. Arsyeja e tallës është se ai kujton se njerëzit harrojnë. Dhe e dyta, sepse ka hyrë në fushatë. I duhet përsërisë po të njëjtat premtime të vjetra në forma të reja. Por mjekët dhe infermierët miqtë e mi e kanë kuptuar shakan. Nuk e kanë pranuar tallën e kryeministrit. Ata ikin çdo javë, ikin çdo muaj, ikin çdo vit me dhjetra e me qindra drejt Gjermanisë, apo dhe shtetit tjera atje ku mundet. Hemoragjia e ekipeve shëndetësore është një plagë shumë e fortë për sistemin tonë shëndetësor, shumë të brisht. Është një plagë shumë e madhe për qytetarin shqiptar, për cilin smundja apo halli e detyron të drejtohet spitalit, e detyron të drejtohet qendrave shëndetësore, e detyron të drejtohet mjekëve. As qytetarët nuk po pranojnë, as tallin dhe as shakan, po si mjekët edhe ata po ikin dita ditës, po ikin në vënde ku mund t'i trajtojnë më në fund si pacient e jo si klient. Por ikja, dashur miq, dashur qytetar, dashur koleg, nuk është zgjidhja. Një ikur është përgjithmonë një smur, është përgjithmonë një smur për të afërmit e ti, për familjen e ti, por dhe për vendin e ti, për komunitetin e ti. Zgjidhja është vetëm një, të largojmë smurin politik, që qytetarët i shesë si pacient, cilët duhet shërohen vetëm përmes propagandës boshe, që burimet ekonomike të vendit i shesë një minierari që duhen zbrazur për interesat e klientëve të tij dhe të qeverisë tij. Partia Demokratike, siç ka qenë, vazhdon është e do të jetë gjithmonë në favor të rritjes së pagesave, të rritjes së rrogave, të mbështetjes financiare, por me vendime të vërteta në letër, jo me premtime boshe elektorale. E këtë e ka bërë fakt gjatë qeverisë së saj. Ne jemi që rrogat të rriten për të gjitha profesionet, për të gjitha sektorët, të rriten në vendim, jo të rriten propagandë, të rriten realitet, jo të rriten fushatë, jo të rriten televizion. Faleminderit. Do shëm drejtuesin politik të Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike Ilir Alimehmeti. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak me edicionin e zgjeruar të lajmeve.